Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për maratli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Ku jeni? Shok! Kosova Gaming TV. Ujim Shuki. Sot jena të lujt GTA 5. Oshtë komenti i rallës që keni thonë, që më keni shkrujt posht Shuki, mere Franklini, Trevorin edhe Tetrat që ku i kom kjerë qëtu. Vete pak që ku qenefi, që ku qenefi tjetë, që këta të qenefa. Edhe shkoni dikun striptease club edhe boni belana për qytet. Qështu që qëtë koment jena të e plëcu, alas më mujna mi plëcu dëshiret me shku mi i vjell lokalet me atë qenefin tjetër një prizeni që është, për shka me bo. Shumë shpejt kina më mundu me plëcu atë me atë qenefin. Qështu që tash jena këtu apet treshja frikshme, po hinë në meri disco bar. Okej, tash përshkojna me regula në fajnë. Double lesarita, nuk mujna mi hitë double lesarita. A di shka o birë me këta budesh bizgjell. Që që të sko ka double sarita, praje me nja. Mune është me shku ose në kino, ose mu pi dros, ose me shku me lujt tenis. Qështu që tash po pijem dros edhe po i him policis, bam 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 bam. Qështu që bojnë e video në like, shkruni në i koment tjetër që se doni me lujt shka doni ju po menoj. Treshi për sheshi, e s'ti atë di foto për thumbnail t'i bëj. Se të rëlloj, aaa. Se ne bërë. Aaaa, së po mu isha mrena, kur gjë. Të pit. Treshi për sheshi i pit ku ka. Aaaa. Po vazhdojmë, po vazhdojmë. Ju pi pri kjerë. Pika, pika shka po thot. Pika shka. A, ju pjo këta drosa. Shka u bo këtu? Oh, që ti bilojës? Ku dhe të shku për këj? I love you. Ku të shku mërë? A, Ila! Kap mërë e thiri apet. Franklin, hangout. Busy, aaa, kur gjo? Tha shkojmë tjetër ka Ila që aty, pse? Prit. Nade telefoni. Prit. Qështut? Jo. Kuke. Job list. Quick save. Jo, quick save. Load. Shpejt. Settings game. Load game. Auto save. Qëtu. Pa presim loadin tash. Se qa shpejt i lomore. Unë dhe thash ku me di që kina me bo. Edhe i gjalli se spjegoj, mos i qatë e pika pëse s'tha. Ku gjo apet tash përina. Qek është. Ti thiri, kontakt. Njerë këtë qenefin, Franklinin të thiri. Oh, kjerë me komrena. Hey Frank, let's do something. We was just like chilling, homie. Yeah, I should probably handle some other stuff too. I don't even know why I asked. Ah, skok auto flight. Prit. Tash unë të kalzoj aki me flight. Shka e mura këtë qenef. Oh! We are Scooter Brothers! Scooter Brothers!
We are scary brothers, scary! Ku është anë që tha jëmë të fletë? Ta është në qoj të pi gjumit. Qoj të boza u shtrist. Quaj! Lej qipsat. Qu shoki për tirë qipsat jetu jongër. Nëherë për një me zorër me bërë nëjë gjështu të nëjë. Në një koment kur përshkruni, jo kështë për më mlelë, se une që përshkoj tash i mlelë i cak, tash këhy më kjerë. E tash u lëshkoj, skuaj, skuri brother, skuri brother. Okej. Tash apet une thiri. Kal. Po katër i mëngjesit ko ka ku po dushti. A po dush me tolë për jashtë? Hey kid, how about we hook up for some R&R? Hey, can you call me another time? Can you call me another time? Tjetër ko, e dish pse, se që s'ka qës 5 ora i mëngjesit. Përni me kuj budollo. Ku a ist? Igbe family. Ku sa miri qova? Ku është me flet, qëtu ha? Ta është du të me flet dhe i sa bo dita. Baa. Okej, jo. Mas dite 5 do të më bo. Ka 7 ore që arën po, ka 8 ore. 11. Qështot, mas dite. A i to ngër qipsa po jabon këti jëmë të flet. Qëfar të flet një mëre? Okej, tash do të më konë kjo e poster. Po menoj une, po. Sa është? 17. Hajte dhe njerë po fleja dhe asë një shkojmë. Qilitim. U kratë të flet këj. I këtash, tash është taman. 17. A u bobare, 20. Qa, taman, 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 ma shpet, ma shpet, ma shpet. Trevor, jo, Frankly, Frankly. Hey, Frank, saw you wanna keep an old man company? Aye, man, let's do it. Cool, I'm heading over there. Bravo. Shpeta që ne fin tjetër. Trevor! 34 kimi, dhe 12 sati këta ku kënë t'lirë. Mirë është. Gee, it's me. So I'm meeting up with Franklin. You wanna join us? Of course, Mikey. I'd love to. Great, I'm on my way. Po, Mikey tha, e ju du une. Ku jon tash kyte shpia veto, kyte jetri ka o? Kon kom ma e sot me marrë këto ato. Ma një që të për marrë i nelt. Qërko është ofër, ofër jëmë. Për i me nëjë... Dhe sakëm. Jo këtu. Qëtu. Lemi dhe, qërë misione. Shkumi morë shok, përshkoj nga me pi. Jam pi pi raki, jam anë aman, jam pi me raki. Ikim. Ete dhe pak nena. Ku është taj qenefi tjetër? Më mushtë edhe këtu me njerë me shdryp. Shdryp të mo? E, qysh jo? E, këtena mo afer e kom. Po ta është vete që ki familje në qysh jeni. E, cpek. Kjo është gëtoja. E, kjo së është gëtoja. You're supposed to be teaching me shit. And you don't know what you're doing? Didn't have a clue. But we did okay in the end. Shui se që ku jëmë gurë. What a fart. Gjështu të shkët. Gjështu të nërzohet, shuki, cak. Ku është ajë bëspo mikaj? Brother from Skirt. Ku është? Tek është mirë. Po i afrona. Mirë se po i afrona. Ha, Krista zaj të folë aty. Qe kështë? U pi kyveq.
Zojat, hajde da bojim kad jazz, hajde. We did it, guys. You gotta say Taš po te pika s Dubiću. That we did. The Union Depository, we did it big, homies. And Blaine County Savings and Loan. Shuj, te trajt hinjer mana, shuj tash. Bas disa orve, te tash, tpit, dros. Juhu, qëvar pike mora ika tjetë, kofja tjetër përshkojna. Ja, ja, pika ju. Përshkojna qëtu përshkojna. Striptis club. Ec. Hini. Or did rock bring them up front? Hey, whoa, I can go along. I understand. What was that? Oh, I'm worried about it. Oh, one of the other. Good bite, one of my good job. I don't know. Not he ain't got a great record for trust. Ciao, again. That's a good point. Good. Let's get rid of him. Zdubi ću borte špija. Mirë. Mirë, jeni hala drita zbare. Da, da shta first person. Ma mirë. Ah, ta ta. Next time. Çfarë next time? Un pit trash un pia. Shuj se janë nisi këtina mbi u këfil. Mirë është. Janë nisi këtina mbi u këfil, mirë është. Let's go have some drinky poos. Drinky poos. Nale shuki. Shtuke, a? Drinky poos. Dili, shë që li e me? Di foto, a e ka ndru kuj këmishen. Di foto për YouTube, jo, me ju, cak. Nëse ku pdoll në rekordin jo. My boy Mike! Hey, boys! Ajde, ajde, që tu po pjohon. Ajde. Ti kush të luftu? Shuj këta dy t'i hinën lugave tash. Ku është taj? Franky! Franky! Gjuj gjuj shuki ki bo me qica parë. Gjuj gjuj. Po që gjo. Dilde të në të pare gjyta. Ku gjoj s'popini me mu. Shka ke 40 dolar di shka. Mstu aty me nejtë. Di shka shkryti 40 dolar. Po baby, ajde. A tha me mua, po vishat ja jo. Follow to the private room. Oh, a pet këtu a plus 18 kjo, zdu si. Ja, zdu këtu. Telesit. Hey, don't take this personally, but I gotta go. Unë po të të shku. Telesit. Immune to boobies. E te, ekipa. Le të shkum. Apo vin. Shkojna diku tjetër me pise, këtu s'ta dhanë, kur gjo. Hajde. Just because you settled down with a stripper, you have to ruin it for everybody. Hajde. O, ky për para pullë, te, lemër. Hey, sorry. E, më falja. Së të ku ka një venë më pëjof keqë.
5 i bët 10, tash për shkojnë apo bëhë në dras. Bash ta sho sa orë kanë me primena. Ska bo milion të shpija aty. Qëtu po nalëm. 5 e është, 5 e 21. Dhe i 6 po punojmë aty, dherë të shkojnë. Ju ludhë mësini se dhe i 6 po punojmë. U po dit, u strit. 5:21, sa o po ora? 7, 2 orë kam pia. Ja, përshkojnë e diku tjetër me pi. Oh, pa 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 pa. Ajde ekipa, po gjuni ju me mua jo. Ku ju ndojt? Ekipa, ajde të gjuni ju me mua jo. Qishka e të vo? Ajde ekipa po bëjnë akërdin që tu. Ajde ekipa. Të vujtë kjo që shka të po me kukën. Bushu, bushu. Priti që pëshoj pak tira. O, helikopteri! Shuj se erdzova, shuj se erdzova. LAPD, put your hands up and don't move. Alright. El shoj. Oh, Franklin e kanë mytë, të treve në kanë mytë. Shok, qashke për këtë video. E kini po që shë i kohar fundi. Ma mene që ka pëlqyr, desi ju ka pëlqyr. Bërë në video në like, share, comment, subscribe. Përve vazhdu. Bash, tu me përvu dishka. Mas 2-3 video dhe apet me këta tret. Qështu që shimi në video të rovës. Puq e kini, i dua shumë, puq e kini. Telkom vjen me pako duo për zotri me zbitje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për maratli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 149 euro në vit.